Jemi rikthyer në një herë me këto pamje të drejtë për drejtë nga Egnatia Arena, aty ku do të luhet pjesa e dytë mes Egnatias dhe Dinamo City-t. E para përfundoi 0-0, pa shumë lojë të bukur dhe raste nga ana e të dy skuadrave që ishin statike, më shumë lojë taktike që mbizotërojnë në 45 minutat e para për të bërë që rrjetat mos tundeshin, madje shumë pak topa shkonin në kuadratet e të dy portierëve Alen Sherri dhe Edmir Sali. Shohim se si do të rrjedhin ngjarjet në këtë pjesë të dytë. Me siguri do të kemi pak më shumë tentativa nga ana të dyja skuadrave për ta fituar këtë sfidë, sepse është shumë e rëndësishme për fatet e sezonit, edhe pse ka ende deshe tjera për të bërë llogari deri në fund, por sigurisht nga kjo sfidë do të marrin përgjigje të dy trajnerët si Tetova dhe Mehmeti që kanë zbritur në fushën e lojës të njëjtët lojtarë, ashtu si në pjesën e parë nuk ka ndryshime. Fillon pjesa e dytë, topin e parë luan skuadra e Egnatias me fanella tradicionale, ndërkohë që Dinamo këtë herë luan me fanellën e dytë, fanellën e bardhë. Ju rifreskoj edhe një herë memorien me formacionet. Egnatia që luan me Sherri, Fangaj, Malota, Dulis, Xhemaili, Ahmetaj, Zenullah, Ibrahimoglu, Spahiu, Montenegro dhe Drame, ndërkohë që sa i përket Dinamos me Salin, Port, Marku, Janku, Mia, Loran, Gutia, Bi, Qefalia, Denison, Zabërgja, Vila, në mbështetje të Luis Kaçorit. Mungesa të rëndësishme për të dyja skuadrat, si që thamë dhe në fillimin e kësaj sfide, Albano Aleksi, Edison Dreca dhe Fernando Medeiros tek Egnatia, paruar gjatën, që ka disa ndeshje në fakt që mungon. Fernando është në stol, ndoshta trajneri do ta përdorë pak më vonë duke parë se si do të rrjedhin ngjarjet e kësaj sfide. Ndërkohë që Dinamo rikuperon topin mjaft mirë, Lorenzo Vila e lën vend Renato Maloton, provon futet në zonë. Vila shkon deri fundore e kthen topin Denison. Nuk ja del dot Godas. Rikuperon Egnatia me Sebastian Spahiun që provon të niset. Por e ndal Hovin sepse nuk ka shumë lojtar. Ahmetaj, pasimi ti interesant për Montenegron. E rikuperon edhe njërë tjetër, Dinamo. Qefalia. Zabërgja, edhe njërë Denison, Samuel lirohet, por provon të kthej edhe njërë topin, tek baton Zabërgja, Ibrahimoglu, zjetluaj me Alen Sherrin mbrapa. E rikuperon në Spahiu. Në qëndër, është Fangaj, kërkon droj lojën për të quar tek Drame. Të rejsh vëmëndjen e Dlir Tetova, kërkoj një tjetër zgjidhje të këti aksioni. Jemi live në MCN 24, ndeshja e vlefshme për javën e 26 të Abisnet Superiores, ashtu si sfida mes Laçit dhe Skënderbeut që luhet paralelisht në MCN, ndërkohë që pas dite në arenën e temave Partizani Kuksi. Është një javë shumë interesante kjo, me përjashtim të ndeshjes mes Partizanit dhe Kuksit, të gjitha sfidat e tjera janë me skuadrave që kanë të njëjtat objektiva. Rikuperoi topin tani nga Qefalia, Vila, edhe një tjetër provon të shkëputet në qendër, e mban topin afër, ndërhyn Ibrahimoglu. Ka efekt ai top që bëhet i vlefshëm për Qefalien, por rrëzohet dhe Sebastian Spahiu e rikuperon. Nisë Drame në anën tjetër, kërkon të krijojë hapësirën. E mban më shumë sa duhet Spahiu. Sjet luaj me Ahmetan mbrapa, që shkëputet mirë. Por pasimi ti është i gabuar, megjithatë arrin të fitojë një faull në zonë të rrezikshme, ku mund të provojë Arbin Zeinullaj. Ai ka shkuar atje. Edhe Ahmeta i gjithashtu është afër. Shohim se kush do ta marrë përsipër. Ky është momenti kur Kudja Bi nga mbrapa e shqetësoi Ahmetajn. Sërish katër lojtarë në murin mbrojtës, ashtu si në pjesën e parë kur provoi Sebastian Spahiu me të majtën, ndërkohë që Arbin Zeinullaj është ai që do të provojë këtë herë me të djathtën, ka arritur të realizojë një super gol në këtë sezon. Arbin Zeinullaj vjen e tjafta. Arbin Zeinullaj
një magji për ta shbllokuar këtë sfidë dhe e till është në minutën e 50 merr avantazhin skuadra rokoshinase. Çfarë goditje nga Arbi Zeinullaj. Ka fest nga të pranishmit e pakt këtu në stadium, ajsa lejon rregulloria, ndërkohë që festa është edhe në pallatet përreth stadiumit. Spektakolar Arbin Zeinullaj, shijojnë edhe njerë golin. Mbi murin mbrojtës fluturon Sali, që përfundon edhe vetë në rjetë, por pak rëndësi ka, vetëm topi duhet përfundoj, 1-0 rezultati, vetëm qëtu mund shblokoj kjo ndeshje. Çfarë super goli ka realizuar edhe një tjetër Arbin Zeinullaj, për në korniz, por nuk është i vetëmi gol që ka shënuar, në të njëtën mënyrë, shkon takoj trajnerin Edlir Tetova. 1-0 tani, do të kemi një tjetër ndeshje me shpresën që Dinamo do të provojë të dalë nga gjysmëfusha e saj për ta sulmuar më shumë kundërshtarin për gjetur golin, sepse nuk ka çfarë të mbas. Denison e filtron mirë për Lorenzo Vilën, që provon të futet në zonë me të djathtën Fina mbi kuadrat. Tentativa e Lorenzo Vilës, por pozicioni ka qenë i parregullt. Do njerë kur ndeshjet janë kasht të mbyllura, goditje standarde, e thash edhe në pjesën e parë, janë ato që shërbejnë për t'i zhbllokuar, dhe Ignatia është me fat që në gjirin e saj ka një lojtar si Arbin Zeinullaj, autori 5 golave, Dinamo është qahu i tij i preferuar, 3 gola ka arritur t'i realizoj në këtë sezon, por edhe në gjithë karrierën. Arbin Zeinullaj, edhe Partizanit pashtu i shënon 3 gola. Provon Dinamo tani. Gudja bi, pasimi i gabuar, nuk shkon te Vila, niset Fangaj. Pasimin qëndër tek Spahiu, por Qefalia rikuperon dhe Samir e ka quar te Vila, janë shumë lojtarë. Ahmeta i provon të blokoj, por Vila kërkon të shkëputet në anën tjetër. Topi këthyër për ti, goditje nga këndi. Me njerë kërkon të reagoj Dinamo. Që arin të marë tjetër goditje nga këndi. Qojmë krosimin. Në qëndër zonës është topi me kokë. Nuk arin do të edhe njërë tjetër. As Janku, as Luis Kaçori. Po i vjen rotu golit Steve Jan Janku me këto goditje standarte. Shumë afer. I shkoj këtë erë, kjo ishte realisht më rezishme nga dytë parat. Por nuk gjeti dot kuadratin, për pak goditi kamerën. Në rrasë arin të fitoj, sot skuadra Ignatias do të barazonte rekordin e pikve në superiore. 52 pik ka arritur sezonën e kaluar, kur siguroi prezencën në Kupat e Europës, pashtu fitoj edhe kupën, fakt. E me shumë mundësi do të thyen të do ishte ky sezoni më i mirë në histori, me shumë ndeshje në dispozicion. Ahmetaj, Dulis, mirë pasimi tek Ibrahimoglu. Zeinullaj është i lirë në qëndër, zjetë luaj me Dramen. Vjen krosimi i ti brënda zonës, nuk e gjendot Montenegron. Loran e ka topin. Spahiu është afër ti, arrin ti fitoj këtë rivënia asore Loran. Edhe një tjetër magjia e Arbin Zeinullajt. Sa i goditi topin, nisi të festonte sepse e kuptoi që ajo trajektore do ta çonte në rrjetat top. Çfarë lojtari. Arbin Zeinullaj, një nga mesfushorët e spikatur të kampionatit. Gabon topin në Dulis, rikuperon Dinamo, vetëm për një moment liset Drame tani në shpejtësi, me Gudja Bin, është i shpejt Drame. I del topi disi edhe me fatë, provon të futet në zonë, edhe Marku pastaj vjen për ta blokuar.
Ahmetaj. E qenë mirë fangajnë. Pasimin qëndër, Spahiu. Dulis. Gjemajli. Drame. Fton edhe njërë tjetër Ibrahimoglun. Ka përbal mien e ka lënë vënd Ibrahimoglu. Nga qëndra me finte Spahiu kërkon gjej Montenegro. Drame provon me të majtën. Nuk qëndot kuadratin. Edhe njerë tentativa e Drames me të matë. Nise Dinamo tani me Denison që e mban topin mirë, provon të futet nga qendra, lirohet mirë, Denison kërkon gjej, Luis Kaçorin që e fton edhe njerë, Denison! E djatha rrezikshme e brazilianit përfundon në mbi kuadratin e Alen Sherrit, por çfarë aksioni, kombinimi me sulmuesin që e la topin aty për ta goditur Denison. Për paksa nuk e uli në kuadrat. Denison me shiritin e kapitenit në këtë ndeshje. Dulis kërkon të mbaj lartë tani skuadrën trajneri Lita Mehmeti. Mia me kokë, sakt, në rynë dhe Gjemajli në anën tjetër. Marku kërkon gjej Denison që mërinë për para Gjemajlit. Ahmeta ifton dhe një Gjemajlin, duket se topi kam betur brënda vijave. Drame ka shtyrë Markun, Gutja Bi, rikuperon topin. Ahmeta i, Mia me kokë, luftarakt, me luftën në ajrit. Qefalia tani në duelin me Ibrahimoglu del fitues lojtari Egnatias, por Qefalia i zgjuar e zgjat këmbën e rikuperon mjaft mirë. Denison, Zabërgja niset brenda zonës e kthen Dulis. Goditje nga këndi. Por Dinamo duke se është zgjuar ai gol. Ka bërë që të reagoj për ndryshuar fatet e kësaj sfide. Baton Zabërgja kërkoi të gjente edhe një tjetër Denisonin, ndërkohë që Dulis kërkon pozicionin e pa rregullt. Goditje nga këndi, është Albion Marku. Çojmë krosimin e tij, vjen drejt shtyllës dytë, Kaçori, nuk o të dot, Mia! E majta e rrezikshme, edhe një tjetër mbi kuadrat. Sa shumë po i afrohet golit skuadra e Dinamos. Duhet pësonte këtë gol për të luajtur në këtë mënyrë, për të rrezikuar kaq shumë portën. E Alen Sherrit nuk e rrezikoi në pjesën e parë kaq shumë sa tani në këto minuta të pjesës dytë. E majta e Alessio Mijës. Marku. Zabërgja lufton me Gjemajlin, i vendoset përpara mjaft mirë, shumë i shpejt baton Zabërgja. E thet topin qendër, largon edhe një tjetër Dulis. Goditje nga këndi. Tani mund ta themi zyrtarisht që Dinamo është zgjuar. Duhet bëj kujdes sepse Ignatia mund të shfrytëzojë kundër sulmet. Krosimi brenda zonës, largohet edhe një tjetër nga Dulis. Qefalia do të provojë ta krosojë vetëm të majtën. Zeinullai ka marrë një goditje. Kërkohet më një ndihmë e stafit mjekësor. Kërkoj ta krosonte me njerë topin Qefalia. Qëfar goditje ka marë Zeinullai. Ke marë ndimën mjekësore. Edhe një tjetër Qefalia. Kërkoj ta krosonte topin. Largohet jashtë vijave autori i supergolit.
rifillon loja ato bine ka Dinamo që posulmonte gjatë këtyre minutave. Gutjabi. Mia. E kërkon Luis Kaçori topin, zjet luaj me Zabërgjan, që fton Denison, por mbeti disi i të requr mbrapa. Edhe njërë tjetër Mia me koki sakt. Zabërgja rikuperon sërish, provon të avancoj vet. E mban topin mirë, Zabërgja pasimin qëndër Marku, qëjmë nëse do të akthej, do të mban Marku, brënda vijave lufton, kërkon të dalë tani nga jo zonë, vjen krosimi ti i drejt Luis Kaçori, në rrynë Alen Sherry. Është bërë e bukur ndeshja tani. Edhe njërë moment i krosimit, Sherry, topi gjatë në kërkim të Montenegros. Thuaj se ka humbur duelet ajrore me Mian, tani e fiton një Ibrahimoglu. Pasimi tek Ahmetaj, shta i busula, munges të Albano Aleksit, Montenegro. Brapa, Cemaili, vendos të akthej topin tek Dulis, Sherry. Topi drejt Drames, rrën Marku, Zabërgja, po ashtu e qonë tek Denison, mjaft mirë, provon të niset Denison, nuk arrin do të gjej Luis Kaçorin, në kohë të gabuara pasimi dhe lëvizja e sulmuesit. Ahmetaj, kërkon të dalë Ignatia të reagoj tani, për t'i dhënë goditjen finale Dinamos, e rikuperon topin Gutjabi, mjaft mirë, Denison, ka shumë apsira, pasimi jo i mirë për Zabërgjan, që nuk arrin do të mbaj brënda vijave, për shpenzon shumë energji në krab, baton Zabërgja, sidomos në këto minutat të pjesës dytë. Ibrahimoglu, topit e Kësherri, merë me qëtësi, portjeri ka qëtësimin e Luis Kaçorit, e dorëzon tek Steve Janjanku. Muaj më par, një pasimi t'il nuk do t'ishte i gabuar, por ja që Janku tani, duan me Dinamon, nuk është më pjesë e Ignatjas. Loran, provon të avancoj nga qëndra, e le topin tek Gutjabi, i lirë në të djathë është Marku, tek a iqkon. Ka Dramen afer, provon të shkëputet në qëndrë Marku, Denison, me Dulis, e gjenë mirë koridorin për baton Zabërgjan, Kaçori është i lirë qëndër, vjen krosimi, Luis Kaçori, një me një, barazon Dinamo City, qëfare agimi dhe aksioni, fantastik, ja dedikon të gjithin, baton Zabërgjas për atë asist, perfekt, feston Dinamo që ishte zgjuar pas golit pësuar, dhe tja ku gjeti të barazimit me Luis Kaçorin, barazim një me një në Ignatia Arena, po i vinte rrotull golit për disa minuta, dhe i gjeti shini, koridori mjaft i mirë për baton Zabërgjan, pasimi fantastik, ajo shytje me kok, e një gjahtari goli që mban mbi shpinë numrin 9, nuk mundet kurstesi ta gabonde këtë rast. Gjithë shka e barabart, baton Zabërgja me astitin e ti, dhe shytja e Luis Kaçorit, që e qau në qëndër mbrojtjen e Ignatjas, e ndërko pasimi pas shpine që morin nga Denison, është goli jote, thotë Luis Kaçori, mungesa e një lojtari tipik në kraun e majtë si ndreca, dhe prezenca e Gjemajlit bëri që ta kapte disin kundërko në atë pasim, të janë detaje shumë të rëndësishme në një ndeshje futboli. Vënë jasore, Montenegro, Marku me duar, kërkon edhe njërë në thelësi, Luis Kaçorin, ka faul, por jo, është për Ignatian topi,
pasimi gjatë drejt Montenegros. Vendoset mirë për para Jankut, futet brenda zonës sulmuesi, provon ta kthejë në qendër. Topi shumë interesant për Ibrahimo, kjo kundja bi e kupton, mjaft mirë. Zabërgja nuk arrin dot që të vazhdoj aksionin. Zeynullaj brenda zonës, kërkon në qendër Sebastian Spahiu për ball Çefalias. Fton fangaj në të djathtë, reagon edhe Ignatia tani me njerë. Topi ti është i gabuar, Çefalia nuk e largon si që duhet. Ahmetaj, provon me tjaftën, Gudja Bie blokon. Zabërgja, nisë në zonën e Luis Kaçorit, shumë i fort. Anin të ambroj topin, të nisë Albion Marku, shini. Kur në ndes motorët bëhet i pandalëshëm Albion Marku. Provon pasimin qender për Denison, i mbetet aty topi, nuk arrin dot të godas. Denison pasim Malota e blokoj, për çfarë ndeshje është bërë kjo? Në pjesën e parë, nuk kishte fare ritëm. Duket se u kanë zbritur në fushën e lojës dy skuadra të ndryshme. Ka faul për skuadrën e Ignatias. Montenegro e fiton. Ka karton të verdh për Stivian Jankun, që nuk e dorëzon topin. Edhe njëre të Roshi nga fanella e zgjati të reqen. Gjithçka e barabart, 1-1. Zeynullaj, Samire mban topin brenda vijave, por pasimi është i gabuar, Çefalia. Vila. Duhet të dalë nga ajo zonë Vila, provon gjej Zabërgja në thellësi, sepse Xhemaili po e vuan shumë depërtimet e tij. Ka shpenzuar energji. Arbeni Xhemaili. Fernando Medeiros do të futet në fush, ka nevojë për klasin e brazilianit. Skuadra Ignatias në këto momente. Dulis se këthen topin brapa me kokë, me atë prekje të Galen Sheri. Gati të futet në fushën e lojës edhe Lubas Juzas. Dy zëvëndësime me njerë të ke Ignatia. Shojmë kush do të largohet nga fusha e lojës. Gudja Bi, rikuperon mirë, Zabërgja. Edhe Drame, arrin të fitoj topin, pasimin qëndër, Montenegro, kërkon shkëputet, Gudja Bi e ka të requr, ka faul tani. Shkaktuar nga Gudja Bi. Do të largohet numri 7, Drame, janë 3 zëvëndësime, futet edhe Rama në fushën e lojës. Do të largohet Ibrahimoglu për Fernandon. 4 zëvëndësime, po thuaj se gjithë pankinën e zbret në fushë e Dirte Tova. Edhe Joel, largohet Sebastian Spahiu. Dhe Montenegro për Lubas. 4 zëvëndësime me njerë nga Edlir Tetova. Thuaj se ndryshon gjithë repartin e sulmit. U largua Montenegro për Lubas, Spahiu dhe Drame, po ashtu ven kjo goditje me kokë Xhemaili, topi që përfundon jashtë rivënje fundore. Edhe një tjetër goli i Luis Kaçorit. Dhe festa me Bato Zabërgjan. Joel, Lubas, Fernando dhe Rama. Kalon me tre tani skuadra Ignatias. Xhemaili Malota e Dulis, nërko që Rama e fangaj nga krahët, zbret nga e majta fangaj. Fernando dhe Ahmetaj për para mbrojtjes, nërko që Joel e Zeynullaj në mbështetje të Lubas, nërko që ka një faul tani nga
Renato Malota ndaj Lorenzo Filës. Janë përpjasur të dy lojtarët. Malota pretendon se fauli është ndaj tij. Arriti të realizonte një super gol e Ignatia në minutën e 50, në të 63-ën barazoi Dinamo. Kërkon kujdes Alesheri, mund ta nisin topin shpejt te Dinamo dhe kështu bëjnë. Loran provon të avancoj vetë nga qendra për ta krosuar, ai bllokohet nga Joel. Marku. Topi gjatë, ngërkim Kaçori që e ka ulur brenda zonës. Sa Bërgja. Vjen edhe një herë topi në zonë, largon Malota. Sa Bërgja vendoset përpara, fange çfarë djathte, rrezikshme e baton Sa Bërgjas. Që duket se e ka lënë në hije. Sa Bërgja në pjesës parë. Për të spritur ai i vërtet në fushën e lojës në këtë pjesë të dytë. Marku. Iska Çori e ka tërhequr Ahmeta, e ka faull për Dinamon. Minuta 72, ka një goditje dënimi për skuadrën e Dinamos në një pozicion të favorshëm ku mund provojnë dy brazilianët, Loran dhe Denison. Katër lojtarë në murin mbrojtës në të njëjtën pozicion. Arriti të realizonte Arbin Zeynullaj një super gol, çojmë nëse Loran do t'i kundërpërgjigjet në të njëjtën mënyrë. E majta Loran është më e lehtë, shkon në duart e Alesherit. Çemajli. Fangaj. Sa Bërgja rikuperon. Për këtë arsye Tetova duket se kaloi Fangaj në krah, sepse është një lojtar që mund ta bllokojë. Baton Sa Bërgjan me Çemajlin, e kishte më të lehtë. Topi gjatë. Ahmetaj me kokë favorizon Renato Malotën, pasimin qëndër, Zeynullaj, jap këmbët mirë, Lubas lufton, rikuperon, Ignatia mjaft mirë, edhe njërë tjetër, Zeynullaj, e kërkon Joel topin, zjetë luaj në kra me Fangajn, qojim krosimin e ti, vjen në tokazi, Fernando në qëndër, Joel, e majta rrezikshme, nuk arin do të gjej kuadratin. Këtë top interesant, Fernando me njerë, qëfar aksioni i rrezikshëm ishte, nuk arriti dot Joel që të shënjestronte kuadratin në Edmir Salit me këtë kthes. Malota me kokë, topi kthehet mbrapa tek Çemajli. Me njerë pas përfundimit ndeshjes do t'jemi me skaner superiore. Gerti Çarçani dhe të ftuarit e tij për të analizuar gjithçka ndodhi jo vetëm në këtë ndeshje, por edhe në atë mes Laçit dhe Skënderbeut, por edhe me intervistat e protagonistëve. Dulis. Këtë djath. Malota. Fernando. Edhe një tjetër Malota. Lubas. E këthen tek Ahmetaj. Çemajli. Fernando. Provon të qarkulloj topin skuadra Ignatia stani. Topi në sfush. Ka një faull në dëm të Fernandos. Oh!
ndërkombëta kon skuadrës së Egnatias. Fernando, vjen krosimi, Malota në qendër me kokë, Lubas e kthen mbrapa tek Rama, që nuk e kontrollon dot topin, mundësia kundër sulmit për Dinamon. Zeynullaj, Vila, provon të avancoj vet, Lorenzo Vila, ka marrë një ndërhyrje nga Joel, ka faul dhe karton vert për Joel, ndos duar në kokë, Tetova. Momenti i zëvendësimit tek Dinamo, do të largohet Qefalia në fushën e lojës, Fation Andoni. Ka nevojë për eksperiencën e meskushorit. Marku e kthen topin mbrapa tek Alen Sheri. Fangaj. Topi dejt Joel. Dueli me Mion i ka dhënë një të shtyrë, mbrojtësi. Ka thjesht rivënje fundore. Edmir Sali e vë topin loj. Zeynullaj, dhe aplojë në të djath, tek Lubas, vjen Gudjabi për para ti, favorizon Jankun, edhe njërë tjetër Gudjabi. Janë përplasur, dy lojtarët me njëri tjetërin. Rama e Gudjabi, loja vazhdo në anën tjetër. Marku, ka parë koridorin për Sabërgjan, por topi është shumë i fort, në rynë në Malota. Alen Sheri, pasimi ti në qëndër, Mija me kokë. Zeynullaj, Rama, e lë topin mbrapa tek Dulis. Malota. Do të kemi një tjetër zëvendësim tek Dinamo, do të largohet nga fusha lojës Luis Kaçori, do të futet Patrick Bardhi. Malota, kërkon topin e gjatë. Ndryn me kokë Gudjabi, po ashtu edhe Mija, rikuperon Dinamo. Loran, avancon me topin Loran, e dërzon tek Lorenzo Vila, do të kërkoj me Bardhin të shfrytëzoj shpejtësin. Trajneri i Mehmeti për të kapur në befasi Egnatian, për të mos i dhënë pika referimin sulm, duke larguar Kaçorin. Tre lojtarët e mbrojtjes nuk do të arrin dot që të markojnë. Sulmues Zabërgjan qëndër, ka ndërhyrë Gjemajli, nërko që e nda lojën në Rusta, po Lorenzo Vila mund përfitonte
nga avantazhi. Tani është momenti i zëvendësimit, largohet Luis Kaçori, autori i golit, ky është momenti. Autori i golit barazimit. Shojmë tani. Goditje dënimi për Dinamon në minutën e 80 të sfidës. Vjen kërësimi në Duarte Sherrit, nuk e mori topi i trajektorën. Kërkov njës me shpejtësi i Zeynu Lajnë. Në rrën edhe njërë me kokë Mia. Andoni njërohet mirë nga mbulimi Fernandos dhe Joel. Ka faul tani. Vila, krosimi i drejt shtyllës dytë, Ale Sherri e kupton gjithçka, Bardhi ishte aty për të përfituar. Ka marrë rolin e Zabërgjas, Patrik Bardhi në kraunën e djathtë, ndërkohë që Zabërgja është postuar si sulmues kryesor me mbështetjen e Denison Malota. Tulis Ahmetaj. Malota kërkohet fangaj, pasimi nuk shkon atje, rikuperon Marku, Andoni në qëndër, e mbron topin, ka faul, sërish mes fush. Marku kërkon gjej Lora në të majtë. Kërkon Mia mbrapa topin, tek ai shkon, Egnatia është e tërhequr, Dinamo po sulmon Marku në të djathtë. Vjen krosimi i tij, Zabërgja nuk e merr dot mirë, edhe Andoni ishte aty, ndërkohë që ka pozicion pa rregull. Fangaj. Ka faul për Egnatian. Fernando luan shkurtër me Gjemajlin, edhe njërë momenti i faulit. Ahmetaj, ka rritur Gjej, Zeynu Lajnë mes linjave, provon futën nga qëndra, Zeynu Lajnë, sa fërshkoj, qëfar goditje hidhur me të majtën e Arbin Zeynu Lajnë, në minutën e 83, shjeni dhe njërë, kërkoj të befason dhe Sali në cepin më të largë të portës, për pak sa nuk ja doli. Qëfar efekti i dha topit? Autori golit par, Zeynu Lajnë. Mia e largon topin. Tulis, Denison provon ta shqetësoj, por është i sakt në atë kthim të topit tek Alen Sherri. Malota e çon edhe njëherë topin tek Tulis. Lubas. Malota. Djepja, Malota, djepja. Vila mjaft mirë ka rritur të rikuperoj topin mes fush. E mban dhe kthen mbrapa tek Loran. Ka marrë një goditje, megjithatë loja vazhdon edhe njërë në të majtë. Loran provon të avancoj vetë në duelin me Lubas. E çon tek Vila. Sërish Loran luajnë mirë në zonat ngushta dy lojtarët e linjës së majtë. E rikuperoj topin nga Egnatia. Zeynu Lajnë provon të nis Fernandon me kokë Janku. Denison nuk arrin dot gjej Vilën që provon të rikuperoj një top
Në mes fusha, Ahmetaj del mirë nga presimu i tre lojtarëve, e kërkon të nisë në kundërshtim skuadrën me Joel. Zeynullaj, hedh një vështrim në avancimin e Fangaj, Janku rikuperon ndaj Lubas, Fation Andoni, në rrën Malota saksisht, pastimin qëndër, Fernando. Zeynullaj, janë hapur tani të dyja skuadrat në kërkim të golit të fitores të avantajit. Rama, duan me Tulis, Malota. Fernando e hapjojnë mirë të Krama, shojnë presimin e ti, vjen topin qëndër, Lubas nuk e godet dot, Mia larkon e sikun, Ahmeta i provon të ambaj aty skuadrën, Fernando ka marrë një faul nga Vila. Kështë moment i faulit të Lorenzo Viles ndaj Fernandos. Shohim se kush do ta marrë përsipër tani. Zeynullaj në anën tjetër realizoi një super gol, ndoshta do të provojë Fernando. Minuta është e 86. Shohim se mund kemi ndonjë krosim, por pozicioni është i favorshëm për një goditje. Shohim. Fernando godet murin. Nuk ja del do ta kaloj topin, megjithatë mbetet aty Dylis. Provon ta kthej e largon Alessio Mia rrezikun nga zona. Rivënia Sore. Ndërkohë që është dëmtuar Mia. Loja është ndalur. Edhe 3 minuta nga fundi i kohës rregullt, vazhdon rezultati. 1-1 barazi mes Egnatias dhe Dinamos, arritën të realizonin të parët. Rogozhinasit. U kundërpërgjigj Luis Kaçori. Egnatia që është sulmi më i mirë superiore me 43 gola të shënuar bashkë me Tiranën, ky që realizoi sot ishte i 44-ti. Duhet të pres nesër çfarë do ndodhë me Bardhe Blut. Do të largohet nga fusha e lojës Lorenzo Vila, në anën tjetër të fushës, do të aktivizohet Smaçi, numri 25. Vendoset për para mbrojtjes Smaçi, ndërkohë që Andoni do të luajë disi më i avancuar për para për të mbështetur Zabërqan, ty sulmues të fshehur, asnjëri tipik nëç. Por Andoni është më i freskët për të sulmuar lojtarët që kanë topin tek Egnatia. Loran me kokë, Denison, provon të shkëputet skuadra e Dinamos. Janë 4 lojtarë në sulm, vjen edhe Loran për të mbështetur Denisonin, që e shërben tani, të shojmë krosimin e ti. Pozicioni është i mirë, vjen topi i kthyer, Malota e largon, ndërkohë që Gutjabi mund të provojë në atë zonë, por e humbi kohën edhe momentin për të hapur këmbën. Kështu që kthehet mbrapa Janku. Zabërgja me kokë, kërkon gjej Denison brenda zonës. Denison e udhëheq topin, vjen goditja jashtë kuadratit, por pozicioni ka qenë i parregullt. Ajo që të luaj Giulio Mani, pastaj do të kishim varë nëse topi do të shkonte në rjet. Edhe një tjetër momenti, topit këtu duhet fiksohet tek pasimi i Zabërgjas, se në momentin e parë ishte pozicion të rregullt Denison. Minuta e fundit e kohës rregullt. Këtu është momenti i pasimit të Zabërgjas për Denison.
do të rishikoj me vëmendje në rast të golit. Ndërkohë që dy lojtarë janë të dëmtuar në kokë. Marku e Fangaj, loja duhet ndale tani sepse dëmtimi i lojtarit është në kokë, megjithatë Ignatia vazhdon lojën. Zeinullai në të majtë e krosson topin që bllokohet nga Mia, ka bërë një super ndeshje Alessio Mia. Duke mos bërë që të ndihet mungesa e Hoxhës apo Beiraçës. Rivënia ansore. Do të kemi 4 minuta shtesë në fundin e kësaj sfide. E mban mjaft mirë dhe rikuperon topin. Smaçi lufton aty. Zeinullai, krosimi drejt shtyllës dytë ku vjen Rama ndërhyn Loran. Ka goditje nga këndi për Ignatian. Akordohen 4 minuta shtes nga Laverala. Të gjithë brenda zonës tani. Krosimi larkohet mjaft mirë nga Janku. Mucia kundër sulmit janë 3 kundër 3. Loran provon të nisi top gjatë për Fation Andonin që është i freskët, por edhe Ahmeta i vendoset për para ti. Lufton Andoni për ta çuar tek Denison me faul. Zeinullai. Rama, e kthen edhe njërë të Zeinullai, kërkon të nisë Lubas në thellësi, në duelin me Stivian Jankun, provon të kthehet me fytyr nga porta Lubas, me të majtën, provon nga qëndra, kthehet shumë brapa, kthen edhe topin tek Alessandro Ahmetaj, që provon Fangaj të hapet në krah. Tani shkon aty, Fangaj e dorëzon tek Joel, edhe një tjetër Ahmetaj, të shojmë krosimin brenda zonës, nuk vjen sepse Marku e ka blokuar, e provon shmang tani, goditjen nga këndi, luftojnë të dy lojtarët, dhe nuk ja del dot Ahmetaj, duke se ka prekur ai për erë të fundit. Edhe një tjetër kërkësimi dhe topi blokuar. Dhe Ahmeta i këtu që luftoj me Markun. Rivënia ansore i takon Dinamos. Ndërkohë që sfida në lagjë blokohet me avantajin e Skënderbeut, ka goditje nga këndi tani për Dinamon. Skënderbeu që hedhe dhe i kandidaturën për në Final Four, rase do të arritë marë 3 pikët, do të shkoj kuotën e 37 pikëve për të marë vëndin e 4 për momentin. Qojmë këtë goditje nga këndi Albion Marko është e këtopi. Vjen krosimi në shtyllën e parë, e largon edhe një tjetër dy lisë, por mbeten sulm Dinamo. Edhe një minut nga fundi kësaj sfide. Sërish Marku, shumë lëvizje brenda zonës. Vjen topi drejt shtyllës dy tani. Askush nuk e mbrin momentin e parë. Bardhi provon ta ul brenda zonës, fton Lorani në këtë aksion. Lubas është aty për ta shqetësuar Loran. Edhe Xhemaili, Bardhi mbrapa me Alessio Mien. Vjen topi i tij drejt zonës. Janku provon ta ul për Andoni, nuk ja del dot Alesheri, ka topin duar. Sekondat e fundit për të nisur Joel, i cili e mbrin mjaft mirë, shumë i shpejt. Përfutet mes tre lojtarëve kundërshtar, ka faul për Ignatian. Dhe karton të verdh për Albion Markun. Edhe një momenti. Këtu Joel duket se ka goditur këmbën e kundërshtarit. Dhe shkohet me karton të verdh. Albion Marku nuk është në listën atyre që rrezikon. Ndërkohë që ndoshta kjo është mundësia e fundit për Ignatian për të larguar nga kjo sfidë me një fitore. Alessandro Ahmetaj dhe topi, të gjithë të tjerët janë brenda zonës me Zeinullain i Ramën për të përfituar nga topat e dy të kthyer. Shohim
Ahmetajn që merr vull tani krosimin zonë largohet nga Mia për të vullosur ndeshjen mjaft pozitive. E mbyllet këtu pafitues në barazim 1-1 mes Ignatias dhe Dinamo City, të dyja skuadrat që ndajnë pikët me nga një gol. Në pjesën e dytë u zhvillua gjithçka, e para ishte e shpërdoruar thuajse nga të dyja skuadrat. Arriti të realizonte Arbin Zeynullaj një super gol në minutën e 50, ndërkohë që 63-ën Luis Kaçori arriti të barazonte shifrat. 5 ndeshje pa fitore Ignatia që vazhdon të ruaj kryesimin në tabelën e klasifikimit për shkak të një distance të madhe që kishte në fillimin e kampionatit, ndërkohë që Dinamo mbetet aty në pritje të ndeshjeve të tjera dhe të kundërshtarëve direkt si Tirana dhe Vllaznia. Me pamjet nga Ignatia Arena, ju falenderoj për vëmendjen. Dëgjohemi në të tjera ndeshje.